fa două semine, 3400 qytetarëve që hynë në burg dhe prej tyre dhe vdiqen burgje. Çfarë shteti është ky? Ky vetëm shtet s'mund të quhet kur. Ky është antishtet. Ky është shtet pa asnjë siguri ligjore, juridike. Dhe këto i realizon njeriu që ka fut në dorë të gjitha pushtetet. Por çfarë janë bandat në krahasim me këto akte? A mund të më thoni ju mua? Pra, unala dhash vetëm këtë shembull, për të mos thënë me dhjetra të tjerë, vazhdojnë të vjedhin në mënyrën më të pandalshme. 100 milion euro tenderi në kesh i fundit, e fiton, se di, edhe keshin e kanë shtu ata, e kanë si pusin që shkojnë dhe mushin thast me para. Keshi ka investimet regjistruara 1 miliard euro. Punimet të kryera ju garantojnë që s'janë as 100 milion. Pra, në këtë situatë, sirenat e revoltës popullore po bien në të katër anët e vendit. Parlamenti është ndryshuar në një instrument të një qeverie që nuk zbaton as një dij, as një parim. Urdroni, kanë mbi në të gjitha anë me 10 mijë metër ndërtime dhe tani thotë këto po i legalizojmë. Po ata që u burgosim, po ky kod që thot se këto nuk legalizohen, konfiskohen, të thot. Ky ka pronat e veta. Ky ka pronat e veta. Ky është i çmendur, i pangopur. Si thot populli, oreksi vjen me të ngrënë, vjedhja shtohet me të vjedhur. S'mund të jetë ndryshe kjo. Nuk ka sektor që ky nuk ka shtrit tentakulat e veta. Në dalje tani na flet për ja morën lojrat e fatit Elvis Martinit dhe tani thot ku është. Ku është? Po e din vetaj ku është. A i ishte biznismeni lojrave të fatit. Olsi Rama është i përfolur nga gjithë Shqipëria si njeriu në hije i lojrave të fatit. Pastaj do i them dhe i fjalë. Se pyeste ku, shko e pyet Batonin, Stanishikin dhe i merë çorapin. Për të se ata e din. A nuk shkruajtën ata se është në 6 copa në prokurori. Po shkoni tani. Një njëri është dukur.
dhe një shtet bandit që thot se është 6 copa në prokurori. Po do thoni ju, nuk e tha fuga. Po nuk e tha fuga, po e tha në ata që janë fugat e ti. A ka njërës më të afër? A nuk ishte Baton Hadxhia që pa Stanishiqi, që para 3 muajsh na thoshte se Linda është për presidente? Shko apo jo? A nuk e thoshte nga menja e ti? Ska më të mirë, thoshte, në Shqipëri se Linda është presidente. A e është zëdhënës i familjes në këtë formë. Dhe kjo shkruar në 6 pjesë. Atë mirë se shkruar kjo, po prokuroria, më thoni pak, çfarë prokuroria është kjo, a më tha apo jo? E cila, për cilën thuhet, se mban një kufom të ndarë në 6 copa. Dhe nuk bën një përgjegjështrim. Sepse është e kontrolluar tërësisht nga Rama. Po njeriu, çfarë do që ti ketë ndodhë, nuk mund trajtohet kur në këtë mënyrë. Në qofë se është në 6 copa, familja njoftohet. Dhe është një kod shekullor. Dhe pastaj kthehet e pyet, po thot, po e gjejmë, po s'kemi prova. Po që prova? Provat i kënë zjerë me Batorin dhe Ymerin. Me të dy, njerëzit më të besuar pas fugës. Pra, pse unala këtu? Unala për të theksua njerë shkallën ekstreme të degradimit të kësaj qeverisje. Dhe të këti njeriu. Parlamenti de facto me këto gjëra është i azgjësuar, por ne do vazhdojmë betejën tonë në parlament, në sala, në rrugë, në sheshe dhe do bëjmë gjithçka. Justifikojmë plotësisht pritshmërinë e shqiptarëve ndaj Partisë Demokratike dhe opozitës. Faleminderit shumë.